Mirëmëngjes, dënjëherë jemi drejt për drejt në ABC-n e mëngjesit në këtë të premte datës 19 mars 2021 dhe kuptohet në redaksi ka një komplot konspiracionist sepse sa herë është turni i tretë doktor Teni Kamberi ne marrim në telefon fund turnit dhe thuhet që kur u lidh me ne në mënyrë jo ndërgjeshme fliste me vete duke thënë Rama ik. Mirëmëngjes i dashur, mirë se erdhe. Mirëmëngjes doktor. Mirëmëngjes të dy me. Kuptohet atë punën e Ramës e kemi ne në dorë, jo ti, por këtë punën tjetër të Francës mund ta kesh ti në dorë. Flitet sot për një mutacion, fantazëm të Covidit në Francë që nuk kapet nga një test i thjeshtë. Është një gjë e vërtet apo është një histori që po e dëgjojmë në nga media? Jo, jo, është një gjë e vërtet nga në zonën që quhet Bretagne në Francë. Në një spital Lanois janë bërë testimet e 79 personave të infektuar nga Covidi dhe 8 prej tyre janë diagnostikuar me një variant i cili deri tani nuk është detektuar asnjëherë. Është konstatuar se me një test të thjesht PCR nuk po bëhet diagnostikimi i këtij virusi. Është dashur të bëhet një mënyrë më invazive, të shkohet deri në mushkëri ose përmes testit antigjenik. Edhe është e vërtet, po deri tani nuk është konstatuar ndonjë rast më i rënd sepse raste të tjera. Shtu që kjo është pak ma pak me ushqetsu. Atëre, dje, Franca është mbyllur krejtësisht. Janë mbyllur kufin të jemi në një loj forme pak më të letë lockdownit që kishim për para një vidi, por në një farë mënyre është lockdown. Pra, nuk hynë do të në Francë, nuk del do të nga Franca, nuk levizet në përmjet qyteteve, janë mbyllur aktivitetet kryesore, bare, restorante, shkolla, ku e di unë se çfarë. I ditë gjithë të gjëra se kisha planifikut në fillin të prillit via në Francë, por ju mbyllët derën. Gjë që se bërë për hëtë parë. Do kështë qenë i mirë se ardhë. Jo, faktikisht është bërë konfinimi total i 16 departamenteve. Dhe më thonë, zonat e kuqe, ku infektimi është tepër i malë dhe që ka fillu të dalë nga kontroli, janë mbyllur komplet që nga mesnata e sontme. Ndërsa, zonat qera ka orë policore apo mbyllje nga ora 18. Gjatë verës, me që tash po zgjatë të dita, do të bëjnë nga ora 19. E kuptova. Doktor Teni, përsa i përket të rikthem dhe njërë mutacionit, është konstatuar që 8 persona janë me këtë variant të rritë Covidi, po cila kanë qënë dyshimet? Pra, pse kanë dyshuar mjekët? Për shkak të shenjave klinike, simptomave që kanë pasur, apo është më agresiv, më ngjitës, këtë e dim që e ka variantit britanik si karakteristik. Qëfar karakteristika që ka ky mutacion? Në fakt, këta pacient kanë pas të njëjtat simptoma si kur pacientet e infektuar tjerë. Dyshimi është rritur sepse testi i parë PCR ka dalë negativ edhe pastaj janë bërë kërkime më të thella. Këtu janë dy mundësi. Njëra mundësi është pozitive që do në të thotë jemi optimist se nga kalimi, nga sfera e hundës, gojës dhe farinxit ka kalu shumë shpejt në mushkëri, kështu që aftësia kontaminuese e këtyre pacienteve zvoglohet. Dihet shumë mirë që në qoftë se kemi virusin akoma në sferën e hundës, gojës dhe farinxit, kontaminimi është më i lehtë. Kjo është gjëja pozitive që besojmë të jetë. Gjëja më pak optimiste është që ky variant ka bën një ndryshim i cili do t'jetë shumë i vështirë të kapet. Shpresojmë që t'jetë mundësia e parë. Po flitet shumë për një lloj procesit nga dalë të vaksinimit në Bashkimin Evropian, edhe në Francë po flitet për një, ma dje janë në akuzë, kryeministri është në akuzë, drejt për drejt atje. Kjo do të thotë që është çështje pasigurie për të përdorur vaksinat caktuara, apo është çështje sasie? Disa nga kolegët e juaj më marrën intervistë
para gjatë ndalimit ose suspendimit të AstraZeneca-s. Ka disa arsye, aftësia prodhuese e industrisë farmaceutike është e limituar. Kështu që më vjen mirë që kësaj rrade e dita paraprakisht sepse u ndalu në disa vende europiane pa ndonjë arsye konkrete. Nga 25 milion vaksinime janë raportuar 20 raste me mpiksje gjakut apo me trombozit e pa u konstatu roli direkt shkak efekt. Kjo na pengoi shumë që të humbim kohë. Pastaj janë arsye tjera sepse industria farmaceutike nuk po arrin të na furnizojë. Deri tani janë 4 vaksina që janë aprovuar në Francë, presim të aprovojnë edhe disa tjera. Po dihet që Franca bën pjesë në Bashkimin Evropian edhe pa u provu nga Agjencia Evropiane e Medikamenteve, Franca nuk e bën dot më vetë. Nëse EMA dje e cila u trajtua në Shqipëri si zëdhënëse rilindjes e aprovoi AstraZeneca, Edi Rama doli dhe tha ja dhe një tjetër premtim i mbajtur nga rilindja. Këtë lidhje nuk po e bëjt të, në vjen keqki. Jo, nuk e ka thënë, nuk e ka thënë me thënë drejten, sepse fliste me vete dhe e idëmë. Por, paka shumë këtu është doza e megalomanisë. Gjithsesi, përveç AstraZeneca-s, ne kemi pasur një koment dje nga ambasada kineze në Tiranë, e cila është e gatshme të ndihmojë Shqipërinë me vaksinën kineze, po ashtu edhe duket geopolitika po na lejon të afrohemi edhe me Zotin Putin për vaksinën ruse. Këto vaksinat pa certifikuara nga EMA, që nuk është problem për Shqipërinë, sepse ne nuk kemi pjesë e BE-s, ndoshta as për Anglinë, dhe ma është era parë që Shqipëria dhe Anglia ndjehen jo vetëm futbol, që do të përplasen pas ca ditësh, por dhe në situatën politike njësoj. Mendoni që duhet Shqipëria të eksploroj pikërisht të lloj tregu vaksinash? Pa prova shkencore, pa prova serioze të studimeve, është shumë e gabushme. Ashtu. Ne këto të cilat janë aprovuar në Francë, me të vërtet kemi pas argumente edhe. Prandaj edhe nuk isha shumë i shqetësuar sa i përket AstraZeneca-s. Unë nuk kam konflikt interesi me asnjë nga firmat, po nuk isha i shqetësuar sepse ne kemi vaksinuar në mëngjes u vaksinuan një grup infermiereve në spitalin tim. Në drek erdhi vendimi që u ndalua. E pastaj prap prej sot fillon, sot do të vaksinohet edhe kryeministri. Kryeministri i Francës. Po. Me AstraZeneca. Po. Mrekulli. Doktor Tene, një pyetje të fundit, për sa i përket kësaj situate, rritjes së numrit të infektuarve, të të prekurve, gjë që ka çuar dhe në shtrëngimin e masave, është e vërtet që të prekurit me koronavirus po i transportojnë për në zona të cilat mund të imbulojnë për sa i përket kapaciteteve në spitale, duke qenë se është të shtuar numri personave të cilët janë në terapi intensive? Po, sepse numrat e shtetërve të lirë në reanimacion janë shumë të limituar, kështu që është një angazhim tepër i madhë dhe ka shumë vështirësi transportimi, po është duke u bërë, sidomos nga zona Ile-de-France, që është zona e Parisit, janë duke i shpërndarë në zona tjera të cilat janë më pak të prekura, pikrisht që të ullet nga ngarkesa e kolegëve tanë reanimatorë në zona të cilat janë më të prekur. Doktor, të falenderoj shumë për ndërhyrjen, të uroj gjithë mirat. Thuaj të ishte kënaqësi. Mund ta thuash Ramaik, nuk mund ta thuash vetëm me vetë. Jo, jo. E keni nisur në fillim të intervistës me Ramaik. Jo, bëj shaka. Mirë thatë ju. Ngasmoj doktorin. Shaka mund të bëjmë, po këto doja lëm shqiptarëve në dorë. Po pra po. Po po, un për vetë këtë mendim kam. Prandaj nuk e them me zot lart Ramaik, po me zot pak më tulet. Faleminderit, doktor. Mirë të dashur, mirë pafshim. E kalofsh mirë.